SOZ është një copë e rëndësishme në këtë puzzle. Pa të, ajo nuk do t'jetë e plotë. Përshëndetje, jemi me Equal Voices Podcast dhe unë jam Agnesa. Sot do të vazhdojmë me serinë e podcasteve tona rreth edukimit seksual në shkolla. Të ftuar kemi drejtorin e shkollës Emin Duraku, Visar Osmani, me të cilin do diskutojmë rreth fuqes së edukimit seksual në shkolla si lëndë obligative dhe gjithçka tjetër rreth kësaj teme. Mirëserdhje Visar. Mirëserdhje, faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni sot pjesë e podcastit ton. Kishim dashur me nisë këtë bisedë me një pyetje se a mendoni që edukata seksuale duhet futet si lëndë obligative në shkollat e Kosovës dhe pse? Meqense është një pyetje që kohën e fundit është tabu në shoqërinë tonë dhe përgjigjja është gjithashtu është shumë aktorë skeptik rreth formulimit një përgjigje të saktë. Unë si mësimdhan, si prind, si pedagog, mendoj që kjo duhet të jetë patjetër fuqja e lëndës edukatës seksuale si lëndë e veçantë në plan programet tona, meqense ajo është si lëndë e integruar në tri lëndë të cilat ligjërohen në shkollat tona, edukatën fizike, edukatën qytetare dhe biologjinë, por mendoj që nëse mirën statistikat prej vitit 86, shembull kur deri tash janë mbi 128 raste të infektuar me HIV/AIDS pozitiv, ku prej atyre rasteve mbi 70% kanë përfunduar me fatalitet. Kjo lën me kuptu që mes e tyre ka pas shumë gjenerata të reja të cilët kanë qenë total pa informuar për pasojat që mund të ketë mos informimi i duhur rreth këtij procesi, por nga viti 2017 sa kam informata dhe sa jemi protagonist kemi pa, ka filluar të lëviz diçka në këtë drejtim, edhe nga Ministria e Arsimit, ku kemi për shembull aty jemi organizuar trajnime të ndryshme të mësimdhanëve, janë formuar edhe fokus grupe që janë diskutuar për formën e formulimit të një kurikule lëndore, se kurikula bërfam është në rregull, por një kurikule lëndore, në mënyrë që mbetet me pa se tash a është një vendim politik që kjo çështje të ecë më para, ku shumë sociolog, shumë psikolog, shumë aktorë ndryshëm, shumë organizata, shumë nga shoqëria civile për mbrojtjen e të drejtave të njerëzve, të fëmijëve e të tjerë, kanë sjellë situata ndryshme, kanë sjellë përvoja ndryshme që kanë kuptuar që kjo duhet patjetër të jetë si lëndë, ku veçmas problemet tekstume ne kemi, dukurit negative kemi veçmas e shkollat e mesme. Edhe të filloret janë evidente, por më shumë janë të shkollat e mesme, sepse jo që s'flitet në shkollë për këtë problematik, por fatkeqësisht është hezitim i madh, nuk flitet as për familjet tona. Po pikërisht ndoshta për shkak të familjeve tradicionale që edhe tradicionale, por edhe atyre që janë më moderne, më të civilizuar, unë nuk besoj që pak flitet për këtë problematik, për pasojat, ku e dini ne kemi raste kur kemi edhe shtatzani të padëshiruar, kemi probleme të ndryshme që kemi pas edhe problemet, tregojnë statistikat e trafikimit e vajzave të miturave, e shumë dukurive tjera negative, si pasojë e mos informimit të denjë të gjenerata të reja të cilët tash trendi i integrimit, trendi i trokitjes kyçës në Evropë apo lëvizjes në Evropë, ne miton, nxënësit tonë, gjenerata të reja duhet të jenë shumë të informuar. Si mendoni që do të zhvillohet tutje kjo kurrikule kësaj lënde? A do të integrohet tutje në lëndë që aktualisht janë? A është mjaftueshëm atë sa është, apo do të bëhet si një lëndë e veçantë edhe të jetë obligative dhe jo zgjedhore? Se ndoshta kur është zgjedhore prapë ka mundësi të neglizhohet. Pavarësisht se ato të jetë edhe nëse zgjedhore, ajo është me një fakt është obligative, sepse fëmijët apo nxënësit
duhet t'i nështrohen një testi apo një detyrë apo një punimi dhe qoftë zgjedhore, por unë mendoj nuk duhet të jetë integruar në 3 lëndës, por duhet të jetë në lëndë e domosdoshme e veçantë, në mënyrë që ta ketë efektin e vet. Dhe kjo duhet ndodhë sa më parë, por me një kujdes të shtuar në legjislacion, në hartimin e planeve, programeve, tekstit, përmbajtjes, duhet të konsultohen edhe aktorë të fushës fushave të ndryshme në mënyrë që të vjen një përfundim dhe mos të preket integriteti njerëzor apo moral apo etik dhe të vjen diçka e pranueshme nga të gjitha nga shoqëria, nga prindrit, nga nxënësit, nga komuniteti arsimor, o tjetër shërbim të mirë dhe më pozitiv për fëmijët. Nga cili vit shkollor mendoni se do të futet kjo lëndë në shkolla? E cekët më herë që domethënë këto lëndë që janë edukata qytetare, biologjia janë kryesisht keni fjalën për nivelin shkollor fillor. Edhe e cekët që problematikat kryesore janë në shkollat e mesme. Si mendon që kishin më përshtatshëm të integrohet kjo? Po mendon nga cili vit, domethënë nga cila klasë? Po kjo dhe sa do të vazhdoj? Ne e dim që nga klasa e 6 nxënësit, sidomos gjinia femërore fillojnë ato ndryshimet në shëndetin e tyre dhe unë mendoj që janë ekspert ata që vlerësojnë nga cila klasë, po pse jo të ketë spaku edhe një vit akademik edhe apo 2 varësisht prej analizës që bëhet nga ekspertë e fushave të kurrikulës apo edhe ekspertë e kësaj fushe, se nga cila mosh është më e prekshme, e thash më herët në bazë të dhënave dhe statistikave që kemi ne si institucione, rezulton që shkollat e mesme janë ato më shumti që preken nga kjo dukuri negative. Nëse i referohemi pyetjes se kur do të zgjash qysh, unë mendoj qysh para 10 viteve, kur ka filluar ndoshta më herët hartimi i dokumentit kurrikulës është dashur kjo të jetë si lëndë, ndoshta edhe zgjedhore, në mënyrë që fëmijët thjesht të jenë të informuar për pasojë. Të informuar. A besoni se edukimi seksual mund të më ndikojë në uljen e ngacmimeve dhe sulmeve seksuale në shkolla dhe në shkollën tuaj? A ka pas raste të sulmeve dhe ngacmimeve dhe nëse po çush janë trajtuar? Ne kemi pas një rast të shkollën tonë, jashtë institucionit shkollës, por një nxënës e shkollës tonë ka qenë prej një dhunimi kolektiv, një rast që ka qenë i njohur për opinionin dhe ka qenë rast shumë i ndihshëm që shkolla si shkollë, në atë kohë vajza ka qenë në klasën e 5, por mësuesja atësa ka pas si format edhe njohuri dhe me ndërlidhje me edhe klasën e 5 është edukata qytetare, ajo ka dhënë një kontribut të çmueshëm, por prap rasti ka ndodhur sepse gjenerata tjera, aktorë tjerë që kanë qenë të kyçur në atë akt, kanë qenë ata të mitur dhe kjo ka bërë që kjo është një pasojë që nuk mund shlihet lehtë, sikur të kishte më qenë ndërgjegjësimi, sikur të kishte më qenë kampanja apo thjesht opinioni më shumë i sensibilizuar, ndoshta këto problematikë të kishin më qenë më të vogla. Po në shkollën tonë kjo ka qenë rast që ka ndodhur jashtë institucionit, por që në vete ka pas domethënë pasoja kur ne sot shoqëria dhe ne si kolektiv, si prind, nuk dimi mirë kur e dim që i ka ndodhur një vajze, nëse mund ndodh tjetrës apo dikujt tjetër në shkolla tjera, pse jemi në ndër shkolla më të sigurta në Prishtinës, ku jemi jashtëzakonisht strikt për gjëra, për dukuritë negative i luftojmë çdo formë mundshme, mos diskutohet për ngacmime seksuale, sepse organizojmë çdo javë, çdo muaj tribuna me tema ligjërata, me tema që interesojnë të rinjve, që prekupojnë të rinj, këtu hyn alkooli, drogat, ngacmime seksuale, abuzimet e të tjera. Ftojmë aktorë ndryshëm, të fushave ndryshme nga jashtë që marrin ligjërata, pikërisht për këto tema që ne shumë e mirë, realisht aktivitet. Ne ka 5 vite, ka 4 vite dhe që në baza mujore organizojmë aktivitete të tilla dhe kjo sa të pak ka ndikuar pozitivisht tek fëmijët,
e kanë nuhat rrezikun se çka mund të ndodhë nëse veprohet në për këto dukuri. Shme qenë mirë që ndoshta në gjitha shkollat mu organizu aktivitete të tilla. Është të rregullu, kjo është duhet me një akt ligjor të rregullohet pa të obligative. Pjesë nëse futet cilan, atëherë ne kemi në bazë ditore, domethënë si ligjërat, si takim, si diskutim me fëmijët, në fokus grupe, ndoshta domosdoshmë kanë më informu mandej kur është e përditshme. A mendon që kjo i kish ul këto ngacmime dhe këto sulme seksuale në shkolla? Gjithsesi. Është mbetën se është domosdoshmëri, është vlerësuar që është domosdoshmëri, edhe padyshim që do të ulte këto statistikat dhe rastet të cilat fatkeqësisht janë prezente në mes të shkollave. E përmendën fillim që mësimdhënësit janë trajnu, domethënë lidhur me këtë çështje. A janë përgatitur mësimdhënësit e shkollës suaj që me ligjëru këto lëndë të edukimit seksual nëse integrohet si një lëndë e veçantë, apo ndoshta kish më qenë edhe mirë ndonjë bashkëpunim me ekspert mjekësisë, ginekolog, mjek familjar e diçka tjetër? Mësimdhënësit janë nxënës të cilët edhe ata janë nxënës që mësojnë gjatë tonë jetës. Ne mund të fillojmë, por mësimdhënësit mund të organizohet trajnime dhe punëtime bazë në shkollë që gradualisht të kenë informata. Nuk është mësimdhënës që nuk kanë informata dhe sot është mundësia halumtime të shumë gjanë, kemi materiale që përdorim përmes internetit, edhe sot mësimdhënës tonë e ligjërojnë kushtimisht orë kujdestarie mund të organizojnë ose një ligjërat të tillë. Por ka mësimdhënës është një numër që kanë kryer programe të akredituara në lidhje me temën dhe besoj që gradualisht ajo nuk grita profesionale nuk do të jetë ndonjë problem pikërisht për këtë lanë, por qëllimi është të hapi parë ajo të futet si lanë, pastaj pjesa tjetër është diçka që ju takon edhe shkollave sa angazhohen me thith projekte për trajnim mësimdhënësve, por kuptohet edhe ministria dhe dekatja ato që organizojnë trajnime në mënyrë që mandata ajo të forcohet si land. Patjetër. Sa i përket sfidave, domethënë të fuqes së edukimit seksual si lëndë në shkolla, cilat mendoni që janë sfidat kryesore dhe ka më pas edhe a ka pas ndoshta kur janë diskutuar këto tema rezistencë nga prindërit, mësuesit apo shoqëria? Se kemi pa domethënë që konsiderohet pak edhe si tabu për shkak të emërtimit, ndoshta se shpesh edhe keq kuptohet. Meqense varësisht varet se si përpilohet një plan programi i tillë. Ne e dimë tham që është temë tabu në familjet tona kjo, por unë besoj që kuptohet çdo fillim i ri ka ato problematika dhe hezitimet e veta, por me kalimin e kohës, meqense bëhet fjalë për evitimin e smundjeve të rinjve, unë nuk besoj që një prind apo një familje kishte me hezitu se nëse shkolla afron një ligjërat në dobi të fëmijët. Ne sot organizojmë 100 ligjërata brenda vitit për konsumimin e lëndëve narkotike dhe duhanit. Së statistikat janë alarmante në komunë Prishtinës të nxënësve të shkollave të mesme që janë konsumues të cigareve. Dhe sot në për rrugë mund nxënës të klasës para mund të blejnë një cigare elektrike dhe se ndala ashtu. Në baza ditore i kontaktojmë prindërit rastësisht, i sugjerojmë se çfarë do të bëjnë për pasojat, psikologu, sociologu, mjeku i shkollës dhe ne asnjë kemi marrë shërbata përkundrazi. Normal që mund të ketë edhe meqense ka të bëjë me një temë pak më ndihshme, unë nuk besoj, është pyetje shëndeti i fëmijëve, që ka prind që del dhe hezitana për hëmësht. Sa i përket doracakëve që janë publikuar para disa muajve nga Ministria e Arsimit dhe mandej janë revokuar për ndërheq, cili është mendimi juaj mbi ato doracakë? Nuk jam bërë me ta doracakë sepse nuk mund të jap një koment. Ka shkaktuar një farë lloj reagimi, një farë lloj valje të reagimeve, ajo është të rjek, mbetet me pasë të armës çfarë do të prodhohet nga ajo reagim. Por që të armën del një material i pranueshëm për stafin arsimor, për prind, për nxënësit. Edhe një pyetje për fond visar, cili është mesazhi juaj për institucionet arsimore dhe politikë bërësit në lidhje me edukatën seksuale në Kosovë, në shkollat e Kosovës? Është mirë që të nxënësit tonë të mos besin pa njohuri bazike. Thjesht, edhe nëse kjo nuk ka vullnet, ky proces shtuhet përpara, thjesht
simas të bënd prind me të vërtet dhe t'ju ligjerojnë të gjenë mundësin t'ju ligjerojnë nxënësve në shkollë njëjtës kur fëmijëve të vetë që ju japin këshilla që të përgatiten për jetë. Ne jemi prind të dytë në shkollë. Ne duhet të bëjmë gjithçka për ta. Thjesht unë kisha pas dëshirë që t'i shoh gjitha kolektivet apo shkollat e Kosovës njëjësisht si është shkolla fillore me Doraku Prishtinë. Ne organizojmë tash në fillim të këtij misionit mrekullueshëm, organizojmë tema në interesim të rinjve, kur fokusi kemi pas edukimin seksual, por me një kujdes shtuar dhe me një metodologji që mos të preket apo mos të kalon temë, domethënë ti hum fokusin jo bravo. Fëmijët nxënësit thjesht duhet t'i dinë për pasojat. Kjo na intereson, prind duhet të njoftohen për pasojat. Edhe unë uroj që zëri i ndërgjegjës apo zëri i shoqërisë civile do të jetë më i madh se sa një vendim që hezitohet të mirë, që kjo lagë të jetë aktuale në shkollat. Faleminderit shumë Visar për bisedën dhe për kohën. Ne për dallim prej herave tjera që zhvillojmë podcastin vetëm vetëm me një bashkëbisedë, këtë herë kemi me bisedu edhe për çështjet e tjera me sociologun e shkollës suaj. Pra faleminderit për këtë kohë edhe faleminderit për ju. Është mirë që këtë praktikë, kjo ka qenë kërkesë e imja që sociologu të jetë kompetent, sepse shkolla jonë është me fat, përveç se ne kemi psikologën e shkollës. Profesori Florim është profesor edukatës shtetare, ndërsa kontributin e vet si sociolog e jep baza vullnetare në shkollë, ku edhe kjo është pjesë e organizimit shumë tribunave dhe ligjëratave me nxënës me temat që i preokupojnë dhe i interesojnë të rinjve. Faleminderit shumë. Atëherë ne vazhdojmë me pjesën e dytë të këtij podcasti, ku të ftuar kemi Florim Shabanin, sociolog dhe mësimdhënës i shkollës Emin Doraku. Mirë se erdhe Florim në podcastin tonë. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Ashtu që edhe e prezantuam, pra ju jeni mësimdhënës i shkollës Emin Doraku, po ashtu me profesion jeni sociolog, ligjeroni lëndën e edukatës qytetare. Pjesën e parë podcastit diskutuam edhe me drejtorin e shkollës disa çështje tjera, tash do të fokusohemi më shumë në aspektin sociologjik edhe ndoshta psikologjik. Mundeni ju më na tregu nga cila moshë apo klasë mendoni që është më e përshtatshme me fillu edukata seksuale në shkolla dhe pse në aspektin sociologjik, pra çu ndikon kjo tek fëmijët? Spari kjo lëndë është e nevojshme për grup moshat e reja, sidomos të grup moshat e adoleshentëve, për arsye se kjo fazë fillojnë ndryshimet në aspektin fizik tek të rinjët, edhe kështu që ndoshta kishme qenë e nevojshme qysh prej klasës së 6 me startu s'paku nga një orë një javë me pas këtë lëndë edukimi seksual. Pra është e nevojshme ndoshta për shkak se në këtë kohë munden edhe trend mos me ditë me i pranu ato ndryshimet fizike dhe gjithçka që ndodh, mund me pas bullizime në këtë aspekt. Qysh mendon që ndikon kur gjithë janë të informuar për ato? Kështu, ka polemika të ndryshme sepse jemi shoqëri që prim ka aspekti tradicional edhe ato premisat se nuk duhet me fol për çështjet seksuale normalisht që janë pranishme nga rrjeти shoqëror, nga prindërit, nga komuniteti mirë, po prap nuk po flitet domethënë për çështje të shfrytëzimit të marrëdhënieve, po flitet për një edukim të mirëfillt edhe parandalimi i dukurive negative që na kemi grup mosha të reja, gjenerata të reja të cilët shfrytëzohen, dhunohen, ka ngacmime, ka shfrytëzime trafikimi qenieve njerëzore, krejt do thotë vinë si rrjedhoj i mos informimit me kohë, sepse ndoshta mungon edhe ai kujdesi familjar ose komunikimi familjar për ndryshimet të cilat paraqiten në këto grup mosha. Edhe normalisht që fëmijët janë të painformuar sa duhet, në momentin që nuk kanë informata, normal që bijnë prej e shfrytëzimeve të njerëzve të cilët kanë afinitete për me keq përdor këto grup mosha. Ju se mësimdhënës domethënë nga përvoja juaj në shkollë me nxënësit, a keni vrejt mungesë njohurive të tyre ndoshta mbi trupin, mbi marrëdhëniet shoqërore, marrëdhëniet në seksualitet, dhe a keni pa raste ku për shkak të kësaj mungese të informimit ndoshta edhe e bullizojnë njëri tjetrin ose diçka të ngjashme? Kemi raste ndoshta edhe gjatë procesit mësimor
që ndodh që paraqitet ajo faza e ndryshimit të hershëm, sidomos të gjenia femërore, mirë po i trajtojmë këto tema me psikologën e shkollës edhe mundohemi që me qenë ata të informuar se këto ndryshime vijnë si rrjedhojë e moshës tyre edhe nuk ka diçka që duhet me pas një shqetësim. Mirë po familjarët normalisht që ka shumë pak informacione, se ndoshta ju duket që po flasim për dukuri të këqija, mirë po na para se me shku te problemet, spari duhet me dhënë një edukim te këto grup mosha, te gjeneratat e reja, të jenë informuar për gjitha gjërat për gjitha ndryshimet që paraqiten te ta, po të njëjtën kohë edhe për pasojat të cilat munden me ardhë si rrjedhojë e ndryshimeve tyre. Në London që ju jep një pranë edukatë shtetarit, cilat aspektet e edukimit seksual janë përfshime edhe qysh i presin nxënësit ato ndoshta ato tema, ato pjesë të librit kur ju i shpjegoni për atyre? Normalisht te ngacmimet tek disa çështje tjera i ndërlidhim edhe me paragjykimet edhe me stereotipet edhe me diskriminimin e krejtu, mirë po te klasa e 9 kemi edhe me plan program për orientimin seksual edhe gjinit, mundohemi do thot me dhënë sa do pak informacione, mirë po në kuadër plan programi do thot njësi të veçanta kemi shumë pak që mundim me dhëmë këtë kontribut, mirë po mundohemi me i prek në kuadër këtyre temave të cilat janë si pjesë pranishme në rrethin tonë social, në rrethin tonë shoqëror. Nga ajo që shihni me nxënësit, cilat janë stereotipet më të mëdha gjinore edhe rreth edukimit seksual, rreth seksualitetit të nxënësve? Kur flasim për aspektin seksual, më thonë ose për gjinin, për ndryshimet, rolet e tyre dhe për ndryshimet cilat paraqiten, do të thonë një pjesë e madhe ndoshta edhe hezitojnë edhe nxënësat me diskutu, mirë po me kalimin e kohës ata e shohin që është e domosdoshme diskutimi sepse kalojnë nëpër çato faza, nëpër çato sfida cilat i paraqiten gjatë procesit të jetës. Kështu që këto grup mosha, domethënë të mosha adoleshencës, ndikimi nga të tjerët mundet me qenë shumë më i madh dhe mundet me ra prej ndikimeve të vazhdueshme të njerëzve të keqbërës, ngacmimeve seksuale, dhunimeve seksuale, të njëjtën kohë do thotë edhe trafikimi është i pranishëm në shoqërinë tonë shumë i madh, sidomos te grup moshat e reja, domethënë sepse vijnë si rrjedhojë e ndryshimit fizik, po edhe ndryshimeve do thotë emocionale. Në këtë aspekt domethënë nëse futet kjo landë si landë e veçantë domethënë në shkolla, spari duhet me diskutu, me mbajt trajnime, me diskutu me seksolog, me psikolog, me sociolog, domethënë në mënyrë që të shikojmë anën emocionale të fëmijëve gjatë trajtimit të këtyre temave, po anën fizike edhe në kuadër kësaj do thotë ti shiqojmë edhe raporte se si kanë me pranu në thotë këtë landë dhe si duhet më trajtu kjo në kuptimin e raporteve shoqërore dhe me gjeneru do thotë me një edukim jo siç mendohet do thotë në shoqërinë tonë se një pjesë e madhe mendojnë që flitet do thotë që si nxënësit kanë me fol për si kryen marrëdhëniet në kuadër kësaj lande. Mirë, po kjo do thotë ka të bëjë me edukimin e gjeneratave të reja, do thotë në shoqërinë tonë tingëllon ndryshe edhe ka refuzime, ndoshta ka keq interpretime sepse domethënë këtij termi, kësaj terminologjie, domethënë i kanë dhënë ngjyrë, i kanë dhënë kohezion ndryshe. Në vërtetë, ndoshta për shkak të termit shumë keq kuptohet edhe mandej janë kriju qyshe ceke edhe te shumë ide mbi ato se çka është edhe keq kuptime. Edhe një pjesë e madhe ndoshta edhe te prindë edhe tek komuniteti ndoshta edhe hezitojnë me qenë kjo e pranishme në shkolla. Mirë po ne para se të shkojmë te problemet të sfidat të cilat na paraqiten si shoqëri që janë një numër i madh që ndoshta një pjesë e madhe edhe nuk trajtohen fare te këto grup mosha, domethënë ne spari duhet flasim për edukimin. Nëse kemi një edukim të mirë, të hershëm, normalisht ato proceset e socializimit me edukimin e hershëm, me edukimin e mirë, normalisht që sjelljet tona kanë me kalu edhe në shprehi, edhe domethënë kemi me fitu një shprehi të mirë, një kulturë të mirë, jo një shprehi e cila na servohet nga dikush tjetër që është keqbërës. Na në shoqërinë tonë ndoshta grup mosha të reja të fillu për këtyre grup moshave keq trajtohen, të njëjtën kohë shfrytëzohen, të fillu nga gjenia femërore, po ndodhet edhe nga gjenia maskullore, të dy gjinit preken. Në këtë rast ndodhet që kalojnë edhe në moshën madhore dhe hyn tregun e punës, ka ngacmime në rrugë, në vendet e punës, do thotë edhe gjithmonë do thotë këto tendenca janë në shoqërinë tonë janë shumë të mëdha.
edhe kjo domethënë nuk i lën ndoshta qetë dhe ka mundësi që te dikush edhe që rregullon edhe krejt jetën, komplet jetën e tyre, komplet jetën familje, që rregullon marrëdhëniet familje, domethënë sepse na po e dim që familjet janë një pjesë e madhe, do thotë angazhim për te i masë, domethënë për mbijetesë, për me ofru kushte më të mira fëmijëve të tyre, edhe anën tjetër do thotë komunikimin edhe socializimin me ta, paraqitjen e sfidave të cilat i kanë ose gjatë procesit të jetës, ndryshimet që ndodhin te këto grup mosha, domethënë mungon një komunikim me ta ose një edukim me ta, kështu që nëse futet në shkolla do thotë kish më qenë diçka e mirë për komunitetin, për shoqërinë si tërësi. Edhe një pyetje tjetër për juve, çka do të thoni të prindërve edhe mësuesve që hezitojnë të diskutojnë edukatën seksuale para fëmijëve? Na kemi eksperjenca ndryshme, sidomos gjenerata ndoshta 97-2000 këto që kemi kaluar më herët, ku në shkolla kam pas edhe vetë rast kur kam qenë në shkollë që më thënë se kur ka temat e edukimit seksual ose biologjia që ato çka diskutuaj kanë te kalu, kanë thonë prej faqes 30 kalonin 35 edhe u kry. Do më thotë qysh ishin e qitollet, çka ju kishe thonë edhe këtyre mësimdhënësve? Ty parasysh që edhe kolegë dhe jenë pozitiv. Po për mësimdhënësit. Edhe për mësimdhënësit kur te kalojnë këto, edhe për prindërit çfarë mesazhi kishin me pas që të diskutojnë këto çështje edukate seksuale? Në rand të parë mësimdhënësit duhet me ligjëru plan programin ashtu siç e kanë, në njëjtin kohë duhet me bë ndërlidhjen e njësive mësimore, temave mësimore, njësive mësimore me aktualitetin, me shembuj konkret, edhe nuk duhet me i te kalu në asnjë mënyrë sepse, domethënë, ne nuk po flasim diçka që nuk lejohet, po flasim për një edukim, do thotë një gjenerim të ri të menduarit njerëzve, të veprorit e kështu me radhë. Edhe një pyetje për fund, ju si sociolog, çfarë mesazhi keni për institucionet arsimore dhe politikbërës në lidhje me edukimin seksual në shkolla, me që njëkohësisht jeni edhe mësimdhënës? Kështu, thash edhe më herët, kjo lëndë është e nevojshme, për arsye se na po e shohim se ndryshimet shoqërore po na përcjellin si shoqëri, kështu që është mirë që të kemi një edukim të filluar nga grup moshat e reja, domethënë të krijojmë një të menduar të shëndosh në shoqërinë tonë, në kuadër këtij të menduarit të shëndosh krijojmë edhe sjellje të mira, edhe shprehi të mira, edhe mos shkojmë më marr vetëm me pasoja, me trajtimin e pasojave, edhe shfrytëzimi i cili bëhet, trafikimi, krejt do të thotë vijnë si rrjedhoj i mos informimit te grup moshat dhe te gjeneratat e reja, sepse manipulohen në mënyra të ndryshme, ofrohen shërbime të ndryshme, do thotë në aspektin material, mundësia shumë e madhe për me mashtru këto grup mosha të reja, do thotë në kuadër kësaj teme. Faleminderit shumë për bisedën Florem, ishte kënaqësi që ju kishim edhe ju. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Faleminderit. Të nderuar, kaq kishim për këtë episod të Equal Voices podcast, ne shihemi në episodet e radhës. Mirëmbëjtje.